Selamu alaikum wa rahmetullah. Jemi në ditët më të mira të vitit. Madje ditë më të mira se sa ditët e Ramazanit. I dërguar Allahut alayhi salatu wasalam ka thënë: "Nuk ka ditë që punët e mia të jenë më të dashura tek Zoti se sa këto ditë." Kështu që sadakaja që jepet në këtë ditë është më e dashur tek Zoti madje edhe se sa sadakaja që jepet në Ramazan. Leximi i Kuranit në këto ditë është më i dashur tek Zoti madje se sa leximi i Kuranit që bëhet në Ramazan. Përmendja e Zotit në këto 10 ditë është shumë më e vlefshme dhe më e dashur tek Zoti se përmendja e Allahut në muajin e Ramazanit. Për shembull, nëse dikush i ka falur namazin e duhas vazhdimisht në Ramazan, namazi i duhas në këto 10 ditë është më e dashur tek Zoti se muajin e Ramazanit. Nëse dikush, për shembull, le të themi gjatë Ramazanit lexonte Kur'an vazhdimisht në këto 10 ditë është më dashur tek Zoti i gjithësisë. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma min ayamin al-amalu salih uhibbu ila Allah min hadhihi al-ayam." Punët dhe veprat e mira tek Zoti janë më të dashura në këto 10 ditë sesa në çdo kohë tjetër të vitit. Prandaj, le të mbushim këto 10 ditë me vepra të mira, me namazet në xhami, me namazet nafile, me sunetet, me namazet vullnetare, me agjërimin vullnetar, me sadaka, me lëmosh, me vepra të mira, me fjalë të mira, me këshilla të mira, me përmendje të Zotit. Mos të bëjmë zullum dhe padrejtësi njerëzve, mos të hym hak askujt, sepse janë ditët më të mira dhe më të vlerësuara tek Zoti i gjithësisë. Ata të cilët duan të bëjnë kurban, pra që ata vetë do ta therrin kurbanin, ose ata që kanë ngarkuar dikë për të therë kurban, pra nuk po e bëjnë kurbanin, po do të jap lekët dikujt që ta bëjë kurbanin për mua, atëherë këta njerëz duhet që në këto 10 ditë mos ti presin flokët, as mos të prekin gjë, domethënë nga qimet e trupit, por edhe thonë gjithashtu. Nëse ndodh për shembull, kurbani është i saktë, thjesht ai ka bërë një gabim. Qofshi në amanetin, në mbrojtjen, në dashurinë e Zotit dhe i shfrytëzofshim sa më mirë këto 10 ditë. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.